Përshëndetje të gjithëve, sot jemi me 9 mars edhe sot do vendos katin e dytë të kjo. Si shihet unë i kam zgjedh kornizat dhe i kam bërë gati, po do hap t'ua tregoj edhe një herë ju. Mal këtu kam kornizat tjera. Kati i dytë, kështu që po e vendos telefonin aty dhe t'ua tregoj pak shpejt që mos zgjatet edhe video. Atëherë vazhdojmë. Atëherë, kjo është korniza e parë. Kjo është me mjalt që ja kam lënë poshtë. Shpresoj që të duket. Okay. Atëherë poshtë kam lënë një kornizë me mjalt. Kjo është një kornizë boshe. Kjo është të vitit kaluar, ka dhe pak mjalt, por bosh është për moment. Atëherë kornizën e parë e kam lënë me mjalt, kornizën e dytë është bosh, korniza e tretë është me pjellje të vulosur, cep edhe në cep. Po ashtu edhe nga krau tjetër. Kështu që në moment që do dalin gjithë këto pjellje e vulosur, do mbulohen me këto korniza tjera me mis. Ta pymosim pak se Kërë vazhdojmë. Kjo është korniza e tretë. Korniza e katërt i bie në rresht. Kornizën e katërt i kemi me pjellje. Si shikohet, nuk e di nëse duken larvat. Tu është me pjellje ditore. Tu vazhdon pjellja është 3 ditore, 4 ditore, 5 ditore. Kjo është komplet me pjellje. Dhe po ashtu edhe nga krau tjetër është komplet me pjellje. Duket. Si që pat, pjelljen e vulosur e kam lënë më në cep, pjelljen që është e hapur e kam lënë mes, pse kemi nevojitet më shumë temperaturë. Ku është korniza tjetër, edhe kjo është një pjellje cep në cep, nga të dy anët. Korniza tjetër është, kjo është korniza që ja vendosa unë. Është bosh, edhe mbretëresha ka kalu direkt këtu. Edhe do e mbushim me pjellje, kam dhënë hapësirë, këtej është me mjalt. Edhe korniza e fundit është me mjalt. Edhe ka hapësirë edhe për pjellje, edhe të vazhdoje me ritmin. Saj nuk do i vendos akoma edhe pak kornizat e reja që t'i punojnë, sepse dua më shumë pjellje. Atëherë këtu poshtë janë 2, 4, 6, 7 korniza. 7 korniza me mis. Janë 1, 2, 3, 4 korniza janë me pjellje. Këtu është bosh, i kam dhënë hapësirë. Këtej ka me mjalt, këtej ka me mjalt. Herë të marr katin tjetër, ta shohim si kam vendosur aty. Atëherë këtu sipër ta tymosim. Pse që bleta është super e qetë. Atëherë pjelljen do ja vendosim siç është poshtë edhe lart që t'jetë kullon. Nuk do e mush komplet me korniza, këtu do i vendos një pjesë nga si e ka emrin, si e harrum tishi. Do i vendos polisterol këtu, edhe do e lej këtej. Pastaj, çdo moment që do i vendos kornizat e reja, do i spostojnë nga pak do e hap këtej, edhe lart edhe poshtë. Këre korniza e parë. Kjo është me mjalt edhe me
polen. Korniza e dytë. Korniza e dytë është me pjellje. Këtu kam lënë një kornizë me pjellje. 2 korniza me pjellje. Kjo është cep me pjellje të vullosur. Korniza e tretë është me mjalë dhe me polen. Kishte edhe pak pjellje ditore. Kështu që këtë do e spostojmë pak më andi. E pa e lektus. Që kjo është një pjellje ditore. Dhe në nda vendosim në mes që të rjesa më ngrohtë. Ishte kjo është komplet me mjallë. Atëherë i rradhisim si që janë. Dhe poshtë edhe lartë. Që bleta e kapullon, hypin edhe në gjitën lartë edhe ikin poshtë. Që këtu i kam vendosë kornizë të re. Kjo nuk është kornizë e re, është të vitit kaluar, por si që shihet ka dhe polen edhe mjalt. Por është kornizë shumë e mirë për pjellje, nuk ka fare që liza mëshkullore është komplet, por let. Edhe një kornizë tjetër e kam lënë këtu, që t'jetë drejt me tjetrën, dhe këtu do i vendosim një nga polisterole. Këtë ja vendosim këtu. Edhe është super. Edhe ngrohtë, është e vogël kjo, por e bën punën e saj. Kështu që kaq kishim me këtë bletën, po e mbyll. Shihemi në video tjetër se e bëra pak shpejt që të mos zgjatet shumë. T'ja kaloni mirë dhe shihemi në video tjetër. Kështu që normal që do vazhdoj edhe ta ushqejmë, që të ketë forcë edhe për pjellje edhe polen, po si edhe natyra. Kështu që ngjojmë në video tjetër. Kalofshim mirë.